Unë besoj që ideja e hapjes së plotë urës duhet të rifilloj. Mos hapja e plotë e urës e ibrit është absurd i lojt vetë, sidomos në mes të vitit 2024, por të njëjtën kohë është barazvleshëm absurd që dikush të trumbetoj se mund të veproj pa koordinim me NATO-n, respektivisht me trupat ndërkombëtare përmes KFOR-it që janë në Kosovë. Pra, unë besoj që ideja e hapjes së plotë të urës duhet të rifilloj, pra të ketë një rinisje të iniciativës, të ketë komunikim strategjik Kosovë-NATO.